në program. Aman se më merr malli për ty. Nora malaj lë politikën, Nora malaj lë LSI-n. Unë nuk e shqetësova se nuk dua ta bezdis për kështu diskutime, por çfarë ka ndodhur? Kush e tha asnjë? Ti ke ikur nga politika? Po mund të ekzistojë politika pa mua? Po jo, më vjen keq, çfarë ka ndodhur? Atëherë unë nuk kam ikur as nga politika as nga LSI-a. Kam ndryshuar pozicionin, që do të thotë, dikur isha në frontin përballë. Tani mendoj që në këtë moshë kam marr shumë energji 24 vite. Për të mentoruar të rinjtë dhe të rejat, dhe pse jo Ermal të bëj një propozim kështu dal vivo? Kur të fillosh sezonin e ri dhe nëse ABC-ja më pranon, unë do isha shumë e lumtur nëse në një herë në javë do bënim një emision së bashku për të rinjtë që duan të hyrë në politikë, po jo duke i pyetur në të përgjithshmen, por unë si mentor e mirë t'i orientoj që rruga e politikës nuk është e pamundur, po shumë e bukur. Ndërko, nuk është vetëm zysh Nora, e mira Nora, si të doni e quajmë në këtë komunikim, është Marsi, rikthehet po ashtu, ajo është bërë tashmë e shtëpisë, faleminderit që e me mua, dhe faleminderit që nuk vjen asnjëherë vetëm. Shoh që ke ardhur edhe me një mik special. Po, sot kam një tjetër, po do ta shpjegojmë pastaj pse ka ardhur. Patjetër, faleminderit shumë që jemi në ABC pasdites. Më bëri një test për mbiemrin e saj. Jo Ermal, pa e thënë sakt, unë ta lej emisionin, nuk e vazhdoj emisionin dhe unë prap nuk e di. Por ajo do t'a bëj ashtu siç duhet. Të lutem, a mund t'a bëjmë mirë se erdhe një herë? Komplimente për elegancën tënde të përhershme. Mbiemri jot i saktë që unë të mos ngec në klasë është Heinemann. Heinemann? Heinemann. Okej, tani jemi në rregull, Silva. Faleminderit. Siç e lexojnë në Daçë, sepse atje gërmat lexohen ndryshe. Duket shumë e vështirë, por kam përshtypjen. Po jo, shumë e bukur. Heinemann. Do të thotë, them ndonjë fjalë tjetër, për shembull phrasëllëk or frustrikëllëk, këto janë gjëra që është vërtet një gjuhë shumë e vështirë. Okej, prezantimin me mikeshat e programit e bëm ashtu si çka hije, ne do të flasim për një diskutim, dua ta sqaroj, duke qenë se tema e prind një prej dy vazhdon akoma të zgjej Shqipërinë edhe të drejtoni gjithë. Po ç'bëre më normal, ç'bëre se unë isha e paditur, më fal. Po, ç'të them, mos isha, po mos flasim për këtë, kam shpirt. Është një propozim që na vjen nga arena ndërkombëtare dhe ne si katër miqtë e ekranit dhe jo vetëm duam ta diskutojmë në Shqipëri dhe në ABC pasdites. Dua të puth pak mbesën, dua të puth pak nipin. Kujdes, ti nuk mund ta puthësh nipin apo mbesën, një diskutim që e ndjekim tani. Do të vi një moment kur do të thonë mos ma prek nipin dhe mbesën. Gjëja e parë kur ti e dëgjon këtë si argument edhe një propozim, të shqetëson. Varet se ç'kuptojmë me prekjen e nipit dhe të mbesës. Nëse do të kemi parasysh që raporti i parë i fëmijëve është me nënën dhe babain dhe afirmacioni i tyre kalon nga nëna dhe babai. Okay. Gjyshi dhe gjyshja, halla, tezja, daja dhe gjithë të afërmit janë njerëz shumë të dashur që gëzojnë me ty, që ndajnë me ty, por disa raporte që quhen raporte tepër intime, tepër personale dhe që nuk janë puthje thjesht për qafime që vjen mirë se erdhe dhe ti ke dëshirë që ta mirëpresësh, ta duash fort, për shembull, mesa ime nuk e ka shumë dëshirë që ta puthësh. Por jo sepse ju i keni definuar kulturën që ajo të shmangë puthje. Absolutisht, jo, po ajo ka përzgjedhjen e saj, gjë që për shembull për prindrit e saj nuk ndodh kjo gjë. Ajo ka dëshirën që ty të bëj shumë mike dhe në rrethin e shoqeve të saj, të të marri për dorë dhe të thotë që kjo është nëna ime, dhe nëna ime është mësuese shumë e mirë, dhe nëna ime ka mësuar shumë mirë, dhe ti mund t'i përshëndesh të gjithë vajzat dhe mund t'i puthësh pak e dora, dhe ato janë shumë të kënaqura. Kjo niset me atë që quhet personaliteti i fëmijës, të cili të vendos, jo ty si i rritur sa bariera për të kuptuar, që ti nuk je ai që e posedon fëmijën, po ti je ai që i siguron garanci dhe siguri në atë çfarë ai rritet. Po kjo varet me moshë. Po, diskutimi e dashur Nora është në dy puthje, në faqe dhe në buzë. Të dyja këto, Silva, shumë të para dhe shoqërinë shqiptare. Teksa diskutuam për panelin sot, të doja ty me që gjithmonë ke qenë mes Shqipërisë dhe jo Shqipërisë, mes kulturave këtu dhe ande, sigurisht mes jetës tënde dhe gjithçka çfarë ke parë. Nuk e di sa ke ndeshur ti ande prindër që puthin fëmijët në buzë. Edhe këto kanë marrë diskutime të mëdha në të gjithë botën, edhe personazhe VIP janë masakruar. Më kujtohet David Beckham e Victoria Beckham se David puthi gocën në buzë. Është vërtet, kulturat janë krejt të ndryshme. Sidomos Holanda me Shqipërinë. Unë për herë të parë jam përballur si femër, jam heteroseksuale 1000000% dhe nuk e kisha menduar kur që s'kam puthur kur vajzën time në buzë, ose mamaja, ose gjyshja, ose mike, dhe për herë të parë më ka puthur një zonjë në buzë, në shenjë dashurie,
ishte fillimi fare i lidhjeve të i lidhjes time me bashortin, dhe ajo për treguar që i kishte dhënë okein, sepse ishte në rreth miqësor shumë të ngushtë dhe fjala e saj ishte një zonjë më e moshuar se unë, dhe unë kam gelur e shokuar. Më kapi flokët, edhe më tha moj, moj është bukuroshe, bukur. Po. Edhe më ka puthur në buzë dhe unë jam tromaksur. Jam tromaksur aq shumë, kam hapur syt, nuk kam folur, sepse më pre fjala. Kjo është e vërtetë. Do të thënë kjo është çështje kulture. Do të thosha çdo ekzekutim dashurie, për mua personalisht është e pamundur ta ligjërosh. Është e pamundur. Është një çështje kulture trashëguar në shekuj. Gjithçka që kemi, puthja është një ekzekutiv i dashurisë, nuk diskutohet. Por mendoj që duhet të dhe është një çështje kulturash. Ja, siç më ndodhi mua, atje puthen në buzë edhe me fëmijët, me gjyshur, me këto. Ndërsa në fakt ty personalisht si një nën çfarë mua më bëri përshtypje sepse vi nga një kulturë tjetër, po jo vetëm kaq, ne jemi një çik edhe është tër periudha, tër zona e Ballkanit ose me Italinë, kisha lidhje me të tjerë, kam udhëtuar në Evropë dhe do të thonë dhe ai koncepti tash i kanë hyrë këto të homoseksualitetit dhe e shikoja si një është diçka thjesht e kultivuar, mendoj unë. Ndoshta nuk është e gabuar, ndoshta dhe është. Për mua ishte një gjë shumë shokante, sepse unë tash jam gjysmë shekulli i lash dhe do të them që ishte një gjë krejt jo e papranueshme, por ishte një gjë e huaj, një gjë srana e çuditshme e veçantë. Po ky diskutimi që prindrit marrin në dorë tani të drejtën për të vendosur që mos ma puth fëmijën? Jo, kjo është e gabuar. Kjo është e gabuar. Goca jote e vogël të bezdiste nëse ta puth fëmijën gocën? E ke jo, absolutisht do të jetë zgjedhje e saj dhe e gjyshit. Unë jam rritur nga katër gjyshër. Okej. Kam marrë një dashuri të pafund me si tër gjenerata ime, unë them edhe sot e kësaj dite. Nora është një gjyshe shumë e re dhe e bukur. Dhe, po, unë pa thënë qik fatë më shumë kuptimin që nuk jam përgjyshe akoma se kam djalin të parin, po të ishte e Bela, 31 vjeç sot, do isha gjyshe në basë edhe sërgjyshe. E sigur. Që që kjo është. Do t'i gëzoj një qik edhe ati stilit të veshjes akoma, si në qik më ere. Do të shafet në kaqë. Për mua gjyshërit e ka thënë shumë bukur Viktor Hugo, që nuk e haroj, kam qenë shumë, kam qenë në periudhën e gjimnazit, kur e lexonim i gon, dhe ka qenë diku e shkruar që gjyshërit janë njerëz me flok argjendi, me zemër të florinit. Dhe do të thosha, dashuria ndjehet. Është e tmerrshme për mua, me këtë status që kam, me këtë eksperiencë, si nën, si bashorte, si mbes, si vajzë, që ti të ligjërosh ekzekutimin e dashurisë. Ore, ndjehet. Ndihet. Dhe është shumë individuale. Mendoj që do të cënojnë raportet mes absolutisht po. Palve, unë mendoj që unë mendoj po po po. Vjerës mos ma puth. Ju thatë po, ju thatë që jetojmë kohë të vështira, unë do të thosha ne jetojmë brezion, po jeton kohët më të çuditshme. Dhe çudia është me çështë shumë të madhe. Po ndërhyet jashtëzakonisht, po ndërhyet në një rezultat që është fryt i një eksperiencë dhe trashëgimie të jashtëzakonshme dhe të kombinuar dhe të alternuar dhe me ligjin e selektimit, edhe me Darwinin e madh. Pra gjithçka, kjo kulturë që ne kemi sot, është një pasuri e jashtëzakonshme, e paçmuar, nuk e çmojmë, aq e madhe është. Dhe ti kërkon me një herë të ndryshosh gjithçka. Okej, në emër të kujt po e ndryshon këtë? Për kë? Për fëmijën. Në emër të privatës së fëmijëve. Jo, jo, për të mirën e fëmijëve. Jo, në emër të fëmijëve, fëmia duhet të zgjedhë. Se ti cënon birin e zjedh, për sa kohë që fëmija mësohet të zjedh. Jo, përse ti do ta mësosh një fëmijë që ai i pëlqen ta ndjekë të dashurisë. Jo, jo, më vjen keq. Gjithmonë na duhet profesionistët në diskutime të mëdha, më tepër Silva ka të drejtë kur ne jemi rritur me një lidhje. Po, po. Të jashtëzakonshme me gjyshë. Më fal, edhe marsi më fal që ndërpreva se e kam të shkurtër, do ta kesh më të gjatë. Do të them kaq, un kam dy fëmijë. Kam djalin dhe vajzën. Djali kënaqet shumë dhe e donte atë që gjyshurit ta tregonin dashurinë me përqafime me puthje. Vajza ishte pak më ndryshe. Do të thonë, e pëlqente por nuk ishte. Po, po, vajza ndoshta janë pak. Kështu që gjithçka është zgjedhje lirë dhe prindërit e mi për shembull e dinin që Mabel nuk i kishte shumë qejf të shtrëngesat e mëdha edhe këto dhe kjo nuk do të thotë që ajo nuk e donte të ndjente dashurinë. Djali ishte një çik më afektiv, më i ngjitur, më i. Kështu që kjo është individuale. Prandaj them që duhet lënë në zgjedhjet lirë të fëmijëve. Por një fëmijë 1 vjeç, 2 vjeç nuk kupton. Sigurisht që nuk kupton. A mund ta nisim që në shtatzani sepse ka shumë nëna, po themi që edhe kemi diskutuar edhe në përgrupe, që në momentin kur janë shtatzëna i preket shpesh barku. Dhe madje un kam bërë edhe një shkrim në si thirrje që të lutem mos ma prek barkun. Ne kemi afeksionin e gjërave që duam ti prekim, duam ti nuhasim edhe të shkruar i kemi në muze të lutem mos prek dhe ne prap prekim. Është elegancë, raporti me jemi mësuar me atë afeksionin dhe me gjërat të cilat i duam afër edhe në pjesën e gojës ti shijojmë dhe ti nuhasim, kështu jemi mësuar që
që ti kuptojmë gjërat. Pra nuk arrim dot të perceptojmë edhe ti marrim për te imazhin. Kuaj një përplasje e parë sociologjike na thotë tek shtazania të lutem mos ma prek. Të lutem mos ma prek barkun. Është një thirrje që duhet bërë përgjithsisht njerëzve që janë ndoshta edhe nga gëzimi që duan ta përjetojnë vet. Euforik, por kjo është një bezdisje për nënën që në 9 muaj asaj bën kaq shumë pyetje dhe i ushtojnë këtë presion. Pastaj në momentin e lindjes së fëmijës imagjinoni nëse nuk lejohen lulet, por pse lejohen 9 apo 10 njerëz që të vinë në dhomën e nënës, e cila është e brisht qoftë fizikisht apo psikologjikisht, apo dhe gjithë këtë lloj kulture që kemi ne që gjithmonë duam të tregojmë. Sigurisht, që janë hapat e para që thellohet. Dhe fëmia normalisht jo, po e pak Nora, po e vetë. Unë do vdes fare se ti bën si profesor, sikur e ke provuar. Thjesht po. Dhe imagjino tani duke bërë këto emisione ti do traumatizohesh dhe vazhdosh të rish shumë. Mira, gjëra që di. Do të zgjeroja të shkruaj një libër me gjithë emisionet tua, me tematika sociale. Faleminderit shumë, po. Dhe fëmia normalisht nuk kupton, nuk di deri, po themi, një muaj derisa të vinë ato fjalët e para dhe shprindi që vendos, po themi, për ti mësuar kufirin. Prandaj mora atë të mos provoj. Luftë ftohtë me gjyshe, gjyshin me mua që dua ta puth nipin tim. Po, kjo mund të quhet si luftë, por unë do ta quaj një periudhë tranzicioni deri momentin që secili të mësoj vendin për të mirën e fëmijës. Nuk po flasim këtu për kapriçot e nënës, sepse ka dhe nëna të cilat po kalojnë këtë fazë të vështirë dhe nuk duan as ato vetë ta prekin ose kanë mendje. Çfarë bën disa të putura në faqe? E para i shkakton herpes që është rasti që të paktën deri në 40 ditë fëmia është shumë i prekur, po themi, nga këto viruse të jashtme. E dyta, ne duhet të mësojmë fëmijës respektin ndaj vetes dhe t'i mësojmë atë rrethin e kufirit personal. Nëse mund ta demonstroj që të hy në skenë edhe Arushi jon, ideja është ne do të mësojmë fëmijës edhe përmes lodrave, prandaj mora këtë lodër neutrali që s'është as djalë as vajz, që ti mësojmë që kemi një rreth nesh. Pra, edhe çfarë do lloj hapësire që ju vendosni midis njëri tjetrit tregon se sa miq jemi ne ose në cilën pozicion jemi. Pra çdo centimetër të tregon, qoftë është bashkëshorti im deri më afër, qoftë është dikush që nuk njoh, jemi më larg dhe në këtë lloj rrethi ne duhet të mësojmë fëmijës se ku mund të na prekin. Pra dora shërben për të dhënë dorën dhe ti je ai i cili po mundet ta japësh dorën. Ju e dini kultura të cilat nuk preken fare dhe thjesht përshëndeten dhe nuk ka asnjë gjë të keq në këtë rast nëse ti e zgjedh. Por duke përshtatur me kulturën tonë, pse jo, ne mund ta japim një dorë, ne mund të japim një përqafim dhe madje përqafimi është metodë më e mirë se sa puthja. Që thash, ka dhe ato problemin e. Tani nuk po guxoj të pyes ty si një psikologe, sociologe, si një mam për puthjen në buzë, që është po ashtu tipike shqiptare. Nuk është ka qenë, nuk e di për të thënë zonën fikse, se nuk ka studiojmë fikse, por un kujtoj kur kemi qenë të vegjël, kryesisht në zonën e jugut, të vjetrit puthin fëmijët afër buzës. Pra e merrin e puthin shumë, po themi kryesisht afër buzës. Jo se po imitonin atëherë ose dinin se çfarë ishte kjo gjë, që po diskutojmë sot. Por kjo ishte vetëm për afeksion. Kurse sot diskutohet që jo, fëmia duhet pyetur, a mundet të ndihmoj, a mundet të prek, a mund të jap një përqafim, a do që ta bëjmë së bashku këtë gjë. Dhe përgjithsisht fëmijët në moshën 3-4 vjeç nuk kanë dëshirë të puthen shumë. Kjo jo vetëm e vërtetuar psikologjikisht, por madje edhe në praktikisht që mund të pyesni edhe fëmijët tuaj, dikush flet më shumë, dikush flet më pak. Dhe fëmijës duhet të mësoni pa ashtu që zonat e prekjes mund të jenë pra vetëm duar. Kjo mund të jetë vetëm nëse ju doni zona e gojës, gjoksi pa ashtu nuk preket dhe ju mundet ta demonstroni edhe me shembuj, zona intime po ashtu nuk preket, pra këmbët po ashtu që mund të jenë pjesë tuaj. Zona intime nuk preket, por ne jemi mësuar edhe me që po na vjen plazhi me fëmijë të zhveshur që janë vibrektetare, çuna e goca pa asnjë gjë. Kryesisht janë djem tradicionale, po gjithmonë diskutohen. Jo vetëm ka dhënë ajo atë djalë ashtu apo. Madje mund të ndodhi që ndonjëherë gjyshja që ka mosh, jo gjyshja jo gjyshet e sot, po janë stërgjyshërit, se më, që nga kënaqësia e djalit apo e vajzës ka kryesisht për djalin e bën. Për djalin ka kënaqësi ta puthi dhe të zonat intime, edhe ke zonat intime. Po, te zonat intime ndërkohë që ajo është një problem shumë i madh. Më kujtohet një herë im bire mori vajzën, e kishte të vogël dhe ndoshta soli ka qenë 3 vjeç. Dhe çoi ke puna. Në një moment e thiri dikush për ta marrë, ishte kështu gati periudhë vere. Dhe e la me një shokun e tij që nuk është i martuar. Është një person shumë i njohur, por nuk do them emra. Dhe kjo në një moment po i vinte Çiçit dhe thoshte Xhaxhi filani, Xhaxhi filani, të shkoj të bëbëj Çiçin. Kë s'po e kuptonte se si puna jote që teorikisht e dinte, po praktik. Xhaxhi filani, Xhaxhi filani duhet të shkoj që ta bëj këtë gjë. Në një moment caktuar sa do shkoj ai që ta merrte që ti ulte mbathjet, jo, po joja ka qenë jo. Mbathjet Solejt nuk ja i qëti vetëm babi tani,
e bëri vajza në mbathje, sepse ishte mësuar që askush nuk ishte të drejtë t'i hiqte, kështu që u detyrua tani e mori lau. Po më tha mua mami si duket vajza është në rregull ta mua, apo si mbrojtje e ka mësuar. Apo dhe këto marrit në prerë Ermal, për shkak shkote xhaxhi, shkote teta, i putë preri, preku. Këto janë gjëra që prap duhet të mësojmë fëmijës. Prandaj po them është periudhë tranzicioni që ke vështirën e prindit që do na marrin i nat, qoftë mëshuarit apo qoftë edhe po them këtu prindrit apo duhet cilë ta bëjmë kulturë për fëmijën e tjetrit, ndoshta tek gjyshet jo, unë të kuptoj kur thua ti. Unë në pikë jam shumë konservative. Okej. Okay. Vërtet. Mund të modern të kuptoj gjëra apo djalin apo vajzën time, mos duhet të më pyesësh mirë. Jam shumë dakord, jam shumë dakord me Marsin kur janë foshnjë për shkak se sistemi imunitar, lëkura, gjithçka është shumë e brisht. Okay. Dhe është e pa konsoliduar. Dhe këto puthjet, edhe këto lëpirjet e shtrëpimet, e këto jam absolutisht dakord. Ose këto marrit në përprerë të çdo lloj burri apo grua, qoftë edhe xhaxhaj, halla apo tezja. Por unë mendoj që këto janë gjëra që duhen lënë të lira. Janë gjëra të brendshme që thash dhe njëherë ekzekutohen jashtë, siç ndjehen. Natyrisht ti si prind, sepse një foshnjë nuk e se si ta edukosh, një foshnjë, foshnja nuk kush do ta puthi do ta marri. Ti mund të edukosh të rriturit që sa është i vogël, të mos krijen këto gjëra kaq kështu intensive dhe drastike. Por un jam absolutisht që një fëmijë e rrit dashuria. Po puthja nuk ka të bëjë me çfarë që ka se Silva, ja do më lejosh pak. Puthja nuk ka të bëjë me dashurinë. Puthja është një akt egoist i të rriturit që jep ke fëmia. Dhe këtë po e them duke u nisur dhe nga vetja ime. Nuk ka kënaqësi më të madhe në botë dhe unë nuk e vë me asnjë gjë në botë kur mua më ndodh që vjen mbesa ime për të fjetur me mua dhe është i vetmi moment kur unë kam të drejtën që mund ta përkëdhel, mund t'i marr erë dhe mund ta puth pak e koka. Kjo është, nuk e di, po kjo është egoizmi im personal dhe sigurisht dashuria dhe ajo në gjumë e ndjen energjinë, se energjia kalon dhe shumë e qetë. Po imagjino se çfarë ju kemi bërë në fëmijëve. Unë të paktën nga tradita ime e rritjes së djalit, vjera ime ka qenë një aristokrat e lindur. Kur nuk e ka puthur dritanin, ndonse donte gjën më të shtrenjtë kishte të. Gjithmonë e ka puthur në ballë. Dhe i mësoj fëmijët që të bëhej ky veprim. Në fillim nuk e kuptoja, më dukej sikur ishte. Nëse diskutojmë shpesh në familje, mund ta mësojmë këtë gjë? Pikërisht, se dhe mund ta mësojmë dhe un atë që do jepja këshillin e parë për mos patur kontradita midis të rejave. Edhe të ri, edhe moshës time. Zakonisht kur nëna lindin fëmijën, momenti i parë është ndihma që ju japin mamat për t'i larë bebet. Në momentin kur një çift e lan vet bebin, atëherë edhe dashuria që kanë ata shumë e madhe dhe shpesh në përgjithësi nëna të japin dashurinë dhe ndoshta këtu fillon ke pjesa e parë që nëna duke e dashur shumë fëmijën edhe baballarët japin maksimumin dhe në maksimumi është edhe kjo energjia e puthjes, energjia e mbështjelljes, është kjo dashuria që është një dashuri pa kushte dhe që edhe po ti thuash mos e bëj, nuk mundet dot ajo. Sepse është instinktive. Është kjo pjesa që thot Silva se po na shohin, një nën, një gjyshe, një gjysh do të mërzitet pa fund nëse djali, nusja, vajza ti thot mos ma puth çunin, mos ma puth gocën. Mendon që do të jo, mënyra se si do t'i thuash është e tillë që si t'ia themi të lutem, shumë jo, nuk i thuhet ashtu. Se nuk është ndalim puthja. Puthja është bashk bisedim. Po jo, dhe mirë kuptim. Do me thënë, duhet të vendosim që fëmijën ton të mësojmë që edhe brënda rrethit të ngusht, se problemet më të mëdhaja, sot, di, se së duha të ju ke një temë shumë nxehtë që është shumë e vështirë, por problemet, dhe duha të alë këtu, për të mos i trëmbur, por problemet më të mëdhaja, të tendencave të edukimit dhe të mënyrës se si nesër do operohemi në jetë, pasi ne nuk e dim që fëmija nesër mund të ketë një pedofil përpara, mund të ketë një situatë të tillë dhe puthja mund të duket shumë normale dhe ore, hajde të puthemi ndërkohë që në morinë të gjitha mikrobeve, situatave dhe pa përgjegjësive, ngacmojmë pa dashur fëmijën dhe ne nuk e dim nga vjen fëmija. Dhe nënës dhe gjyshit të duhet thënë, ai ju do shumë, ju mund të luani me të, ju mund të gëzoni me të. Kjo s'do të thotë që ti mund mos sapudhësh ndonjëherë, s'po thotë njëri mos sapudhësh fare.
Po që ti të bëhesh i varësuar, më varësohesh. Dashuria për fëmijët e vegjël është aq e madhe, sa që ti varësohesh dhe ti nuk e kupton sjelljen që bën. Është një shprehje që thot latini dhe o ta mbyll me këtë. Çdo gjë që i kalon masën kthehet në të kundërtën e saj. Edhe largësia e madhe e bën ekstremisht dhe kjo është këshill për nënat e reja dhe baballarët e ri, por edhe ajo dashuria e madhe se erdhi djali, se ka lindur mbreti, se mbreti hyn, se ky e do gjyshi, se trashëgimtari, se gjyshi vdes për të, e gjyshi pllaqe pluq, megjithë që ka ngrën, nuk e ka nuk është pasur. Po s'është realiteti tani, ti themi gjërat siç janë. Kjo është ekstrem. Jo, nuk është, është po ju se ju flisim për zonën e Tiranës, po shkoni një çik më larg dhe kuptoni se çfarë ndodh. Ma thoni një çik si mund t'i rezistosh? Ja, si mund t'i rezistosh? Mua më lindi motra e Kanadas, e para që dhe malli, se një e kam në Amerikë. Malli shumë i madh. Lindi një mbeskë mbas ishte vetëm Bela vajza ime dhe u bë dhe tjetra se gjithë janë çuna. Kështu që kur ka ardhur fest. Si mund t'i rezistoja unë herës që ishte një kukull, më beso një kukull. Dhe ajo, dëgjoj Silvan, dhe ajo sa më shikonte mua në derë, bënte diferencën, sa që mami im u bë xheloze. Po, sepse ti ke flokët e bardhë. Jo, ishim afër këtu se ishte tek dia gjerë. Jo, unë i kapja. Ajo, shiko, gëzimi i saj, adrenalina dhe ajo ishte në ekstaz, më beso si fëmijë dhe më thoshte Marcela motra me Orcin me shoqin, Silva ka diçka, është komunikim me rrezatim çdo gjë se ne mitrupa. Do të thotë nëse ajo i thoshte atë më vetë që Silva më shtrëngon shumë, më pull shumë, e ekzagjeron shumë. Po, unë nuk bëja këtë, ëh. Jo, dakor. Po që po, nuk e kalojmë në kur populli dhe është e vërtetë. Ta hash, tashi unë nuk dua të jem kanibalizëm. Moj ta haja, ta haja e ta puthja, po jo ta shkuat një arë. Ajo gëzonte, ajo gëzonte, ria aftot, edhe bëja numra, edhe ajo për zotin. Jo, bravo se ma ape pikërisht të temë, neve që nga dashuria e shprejes së fjalve, ne i kemi kanibale, ne i kemi të hëngësha byçën, të hëngësha datëdorën, të hëngësha, do me thënë... Jo, Nol, shiko, nuk ka diferencë. Janë diferencë kulturash për shumë gjëra, si që më ndodhi mua jo, por ne nuk e kemi, me shoqet... Ose shpreja budallaqe tjetër, vdekësha unë për ty, po ku ta lështë ja të, kur dhe së shtip? Po mirë me hajë, janë të janë... Jo për të bërë unë më të mirën, po për të kuptuar, kjo është kultura ku jemi. Dhe në këtë kulturë ku jemi, ku neve e themi pa dashje, nuk e themi me tendencën asë për të ngrënë dhe asë për të vdekur vetë, po dashuria është kaq e madhe sa që kalon ke niveli ekstremit, atëherë dhe reagimi është i tillë, prandaj dhe dhimbja që do kenë gjyshrit është e tmerrshme, ta them unë, është dhimbje shumë e madhe. Nja një muaj do të flasin as nuse sa as djalit, do ta shohin me inat, do thonë që janë këto teoritë e këtyre, se shisi ju ritëm neve, ne shisa miru kemi rritur, që dhe si jeni ju, që është kjo, tani puna është, duhet gjetur një mesme e ardhë, dhe mesme e ardhë, për të mirë e partijës. Jo, më linde drejta e pyte. Përse, po e bëjmë këtë debat dhe diskutim, da po marim shkak, nga një njëri vetëm, nga një zojnë Australi që po mëson fëmijën. Në këtë popullësi, miljardë që banor, por letë ketë sa të dojë të janë ca pika ujë në oqean. E para, jam shumë dakord me Norën për ekstremet, edhe me ju. Për ekstremet, ta kapësh fëmijën, ka që i kanë kafshuar, në brezi. Ta kafshosh dhe fëmijat qanë, ose të bëjë dhe nuk është higjenike, të fishti me djerës, apo diferencë e moshës, nuk e dim që a higjene kanë gojë. Por ne po flasim në një mardhënje që është, tepër intime, se gjysha dhe gjyshi, në Shqipëri për shëmull, është kultur, se do dalë edhe këtu. Në Shqipëri është kultur që gjyshri dhe gjyshret jetojnë me, kryesisht me djalin, po dhe me vajzën, nëse varet se si vjen jeta mund të ketë emigruar. Po që në mirëritjen e fëmijës janë absolut. Në Hollanda është një vënd tipik që gjyshrit nuk jetojnë, oma dhe oba nuk jetojnë me fëmijët. Sepse atje ka kushtet, shteti jep fëmi, jep shtëpi mbi pensionin, edhe kanë pensionet e shtetit, çdo qytetar hollandez, pa punu as një kokër dite, deri në fund tjetër, në moshën 67 vjeç merr pensionin shtetëror. Okej. Është e drejtë për të gjithë. Pjesa tjetër e këtij që s'ka punuar i kompensohet nga shteti, pra në qiranë e shtëpisë edhe në standardet e jetesës apo në healthcare, në sistemin shëndetësor etj. Prandaj vetëm. Ata që kanë punuar dhe që kanë dhënë kontribute për të bërë pensione, sikurse në çdo vend të botës dhe tek ne, e kanë shtesë, kanë pension më të madh. Po më thua një shashkë edhe nga Australia mund të vrasin në gjegjen e gjyshëve. Atje do ta mirë kuptoja, jo do ta mirë kuptoja, sepse por prapë edhe atje, unë mbaj mend mamaja e dikut, e cila vdiq na u nda nga jeta vjet,
ajo ka jetuar vetëm, ka tre djemë dhe nuk ka jetuar. Por aman, më beso, në këtë pikë kanë shkuar niprit, besa nuk ka, po janë të gjithë, vetëm një të vetme, të tërë, kur kanë pasur mundësi kohore të kufizuara të mbaj një qik oma, të mbaj dikin, të mbaj këtë, marelin e tjerë, i kanë mbajtur. Dhe ajo nga natyra ishte eftot. Jo se ishte kultura. Të të bëjnë një pyrkja, të kam shpirë. Ti shikon një fëmi shumë të buku në rrugë. Êshtë imi ma arsit i norës. Do të aputësh, duhet të marrësh leje pasiva, për këtu e rrëshojnë në diskutime e pasaj? Për këtu sigurisht. E madhi do të rëndonë që i bëjnë dhe këtë përgjësisht. E para një marrë, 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 Meshme, mu të marrë një denuncim, të gjohë se ke pëtekur fëmijën time ke pëtekur. Nuk e di për denuncim. Kjo do t'ishtë të drasike. Pare duka... Kjo më duket një mas ekstrem. Pare disa ditësh... Të puzi fëmijën, një njëri që ti e njef, Jo, mund ta quaj Nora Kabur, nëse unë ka kohë të panjohur. Të panjohur. Të panjohur fare. Nuk e kemi kulturën e denoncimit këtu. Nuk ka para disa ditësh djali ishte pak më para me monopatin edhe një djal, më thon mosha 30 vjeçë preku e kapi për këtë dheli. Sinqerisht, unë ndjeva shumë keq. Edhe i thash bashortit, ndoshta unë jam shumë paranojake me këto gjëra që po dëgjojmë, por nuk më pëlqeu. Ai ndoshta e bëri për afeksion, i pëlqeu fëmia, por nuk duhet ta bënte. As ai as kusht tjetër nuk duhet të preki fëmijën e tjetrit. As për këtë dheli në kokë, as të kapit e faqeve që kanë qenë dikur, as një lloj gjëje. Pra, mjafton një përshëndetje ose çfarë do lloj gjëje tjetër që kanë, por që kanë një lloj distance, sepse dhe vart edhe fjalë pastaj mos e. Si është diplomacia mes prindërve për t'i thënë tjetrit të lutem mos e bëjmë këtë veprim, mos ta prek më fort. Çfarë do lloj fjalë gjeni? E rëndësishme është që ju duhet ta thoni dhe ai ndoshta ta marrë si mësim këtë, sepse nuk ka kohë tjetër. Ora, kjo marsim tregoj mua mos ja prekun vajzën dhe çunin. Para fëmijës, se ti e para njërës, je bërë vetë baba, kështu që kur të provosh, ndjenjën e atësis... Pra, shqetësimi i prindrit nga të huajt është drejt? Jo vetëm shqetësimi nga të prindrit nga të huajt, po kur janë fëmijët një vjeç, vendosin ca salarica që e tu, ose ca kështu gushore, që të mos ju rjedhi jargë, që të mos lagen. Dhe këtu gjithmonë të shkruajnë, të lutem mos më puth, ose të lutem mos më prek. Pse është kjo? Kjo është jo për të sensibilizuar beben, se bebja s'lexon. Por ti që je përballë, që e pëlqen shumë dhe që ke ngelur wow, çfarë bukurie, është një soi armali. Si të themon ty, kalon një gocë e bukur aty dhe ty të pëlqen pafund. Si të shkosh, të shkosh të drejtë. Ke të drejtë të flasësh. Me çmë që jemi kanibal. Ke pjesa edhe pasaj? Ajo tak me një sy kështu, do vëri një kështu. Do vëri dhe një, do vëri dhe një kështu që të bëhet interesante. Pra, është vërtet jemi një shoqëri me një tradicionalizëm. Dhe por, sensitiv shumë në këtë raport. Sensitiv shumë, por nga ana tjetër jemi dhe një shoqëri që duam, do vi një moment shumë shpejt, mbas 10 vjetës, 20 vjetës, që familjet po zvoglohen dhe do të shkojnë edhe në pjesë individuale. Do të jenë individ jo të vetmuar, po që të përballojnë jetën. Historia e gjysheve do jenë histori dinosaurësh, dhe nuk do të përbëjnë më ngjarje, për arsye se po të shkojmë në përfshatrat në Shqipëri, sot vetëm gjyshërit kanë ngelur, fëmijët një prit mbesat i shofin me Skype, dhe ti kur e shet me Skype, apo në përmjet telefonit, ti do të shumë që ta puthësht, ta përqafosh, por se përqafon do të pa ma tër dashurin ja jep, dhe ndërkon nga nga tjetër, po ta përmbledh, si qani kështu, duhet kuptojmë që duhet indimojmë fëmijët, fëmijët që rrisin fëmijë, që të ndryshojnë kulturën e tyre, që ne të mos bëhemi egoistë si gjyshër, që ne të japim dashurinë në format të tjera dhe unë të garantoj që nipje dhe mbesa të lejon të puthësh, të jep dhe ajo për qefimin dhe edhe ajo lejohet që të puthi ty, po të puthi në atë pjesë ku ti me të vërtet ajo të mos ketë detyrim, është gjëja më e tmerrshme kur detyrojmë. E kupton të detyrosh për të puthur. Okej. Okay. Ndërkohë që e puthura është arti, arti më sublim i dashurisë dhe i mirësisë. Jemi të merr me kohën pyetja e fundit, Silva, do të bëhesh shumë gjyshe. Shpejt, do të vi koha patjetër diskutim, do të jesh një gjyshe në kohën e teknologjisë, duhet një gjyshe seksi e simpatike, po do të thot mam të keqen mos ma puth. Ka një, po e parë, e përgatit vetën në këtë klim? Jo, nuk e përgatis fare dhe vazhdoj të insistoj. Pa jo të thotë mos ma pukë, jam kokshkret në këtë pikë, sepse është e pamundur. Okay, dashuria, pra... dashuria thash ndjehet edhe ekzekutohet si që ndjehet, por jam dakord me gjithë bisedën këtu, është individuale, ka të bëj me dhe me kulturën e familjes, dhe me kulturën e shoqërisë. Do të thosha, kjo Nora ka shumë të drejtë për këtë që thotë që do të duket histori dinosaurësh e tjerë. Shumë po ndodh.
edhe këtu ka një diferencë. Jo, edhe këtu ka një diferencë. Sepse nëse i referohemi Shqipërisë, kjo mund të ndodhi. Prindërit e mi jetojnë vetëm. Jam 6 muaj në Amerikë dhe 6 muaj në Tiranë. Unë jam në Amsterdam, një në Kanada, një në tjerë, një në Amerikë, kështu që mbaroi historia. Sa ka mund të xhaxhallar, hallateze, kushurinj, është e njëjta histori emigrimi. Bëu ti prezantuese ke 10 sekonda kohë televizive për video. Atëre, do të t'jap një mesazh. Po. Të duash ti, 10 sekonda të tua të arta. Vajza të thotë mos ma pudh gocën. Si? Vajza të thotë mos ma pudh gocën. Do ta pudh, do kënaqem, do zhdo. Marsi, mos ma pudh gocën? Unë them, gjyshi gjithsesi kanë bërë një punë shumë të mirë, okay, dhe janë heronjë të pandemisë, sepse kanë sakrifikuar vetën, dhe ne do të bëjmë pamundur që ata mos i lëndojmë. Dhe gjyshërve i dërgojmë kile të tëra për qafime dhe puthje nga studia ABC. Pas ditës, koha fluturoi se vija pa në diskutim me Norën, Silvën e Marsin. A mund të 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 bëj një kërkesë? Do më puthësh mua të si? Po, si ka ja, si një puthje, por unë i thash, a të bëj një kërkesë? Da i e përdoj. Edhe gjyshëri të shumë, a të bëj një kërkesë? Aprikote e Albania, se këshu do vi puna. O të vdes, pu, blin, ti, bet, qive mi për pak. Jemi rikthyer, vazhdojmë të jemi drejt për drejt në ABC e pas ditës. Jemi në momentin kur do të argëtohemi së bashku, ka pasur shumë telefonata, do të përpiqemi çështje rastësie dhe fati të menaxhojmë disa prej tyre në 06-7-20-11-303. Faleminderit shumë Bullgarinë Elbenia që mundson veshën time, si gjithmonë tek Top Tani Center dhe Ring Center. Bora Dental Studio, një kupon 5.000 lekë të reja për kujdesin tuaj dentar. Faleminderit. Faleminderit Lagjoja Tiranë, 2.000 lekë kuponi për të konsumuar diçka atje. Faleminderit shumë edhe shtëpia botuese Pegi për të gjitha botimet fantastike që sjell në program. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Me kë po flas? Me Lumturin. Nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. Me shumë dashuri do të kërkoja nga çunat e teknikës të dëgjoj pak zonjën në studio në box. Do më thuash pak si jemi këtë diskutimin, nëse duhet apo jo gjyshërit i puthin niprat apo mbesat, diskutimin që bëm në studio. Jo. Jo. Si jo, jo që ti puthin apo që të mos i puthin? Të një puthje e lehtë, një përqafim. Edhe jo, kaq. Jo e tepruara. Okej, okay, mirë. Çfarë mendon ti për mamat që puthin në bus fëmijët e tyre? Duket e mirë, okay. Duket e drejtë. E kuptova. Mirë, me çfarë do të luajmë? Me kineman, me fjalët, me personazhin, me tre sekuencat filmike? Me lojën e fjalëve. Ja e kam gati globin, teksa përpiqemi ta dëgjojmë zonjën këtu në studio që nuk e dëgjoj. Dikush nga regjia të vrapoj për në studio. Për 10 sekonda e dashur, do më thua 7 fjalë që nisin me sa. Shumë e thjesht, 3, sa, sa, si sasia, si sasia, 3, 2, 1, jepi! Salam, safi, sandale, safun, salam, pakat, pahat. Ue, bravo! Bravo, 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 bravo! E, po si ka mundësi se gjithë blokohen, ja dhe duar të rëkitet janë për ty. Kam luaj të dikur të kë NTV-a. Ah, okej, okay, dhe je bërë profesioniste. Mirë, do të konsumosh diçka 2000 lekë kuponi të Kalaj e Tiranës të Klaxhoja. Faleminderit shumë për qafime. Tek sa ne tani do të shojmë tre sekuencat filmike. Jepi regjia të shojmë në ekran. Ajo që ju duhet të bëni është më thoni tre titujt e filmave shqiptar. Telefonata e radhës është gati. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kënaqësi e madhe, mirë se erdhe në program. Anja nga Durrës. Si është koha në Durrës, se ne në Tiranë po vdesim. Po vdesim, duam një det, po ç'të bëjmë që jemi në punë. Ti je ke afër apo larg detin? Afër, afër. Afër fare. Mirë, me çfarë do të luajmë? Me kineman, me fjalët, me personazhin, me muzikën, me fjalët. Okej. Okay. Të shojmë nëse ti si zonja që sa po u largua do të kesh një shans për të fituar. Shumë e thjeshtë edhe për ty, për 10 sekonda do më thua 7 fjalë që nisi me pa si patate. Të gjithë në ngordhin për patate. 3, 2, 1, hajde! Patate, panorama, pasqyqan, pace, po, pull, jo, pas.
Fajt ligjan. Ske fajt i se, shkove në pas kuqan, the po e afuze për një pul. Po ku e gjete pulën në durës, mund kishe thënë do një peshk, do një karkalec, nuk e di do me thënë. Mos më thuaj që e afuze i pilaf me pul sot për drek. Jo, ka bërder dhe vate, në tavë. Për qafime shumë, faleminderit për energjinë tënde. Gjithë të mira. Me pajer Malpeçi, shumë e thjeshtë. Patate, pula, për qafime. E shkëpucim telefonatën për zonjën, e mësë su bësha meti se nga patate tha pula tani. Më vjen keq. Kemi një tjetër telefonat nga Tirana në Durrës, jemi në... Alo? Në Prenjas, përshëndetje. Në Prenjas, si je dashur? Je faleminderit. Qa bëhet andi nga Prenjas, ja? Ka i qik vap apo jeni freskët? Jemi këtu me të janë dhe shpek për okay. Ne në Tiran po të shmëndemi nga vapa, por do qëndrojmë stoik dherë në datën 23 ku na kene në ekran. Me qëfar do të luajmë? Me fjartë. Ajde, se mosua edhe ti... Të përqeu tema, so? Të përqeu tema? Po. Ti e pro apo kunder? Kam një bebi të vogru, po si e ashtë pak, nuk shtyët. Si, po nuk e puthe pak? Sa putë dhe ti bijesh, sa? Po si ti bijesh, që shkjo? Mirë, pak probleme me audion. 10 sekonda, 7 fjallë që nisin me su, si susta. Që unat e kanë mëndin të kësusta. 3, 2, 1, jepi! Ok, ka probleme me dëgjimin, zonja. Regjia ma shkëpusni që të mos kemi... Hore, këto sekonda ti dëgjojmë në box, po telefonatat... Si nuk u dëgjuam kur, na ka arë një djali rian dhe nga transmitimi, do ta gri për pak qaste. Alo, përshëndetje? Pa, përshëndetje. Mirë se erdhe, me këpë flas, kënajsi e madhe shumë. Njeri. Nga telefonon? Në Tirana. Si a bën me vapën, pishina, plas, qëpar bën, det? Jo, jam në punë, fakt. Je në punë, a mund ta di, je i kënaqur me punën që bën, apo do doje t'ishe më mirë? Po, ta një thonë që mirë atë ka punë. Po, sa rogë e mirë mund të ishte e përqyeshme nga ty? Më thua një rogë që e ke me qeft, a kesh? Se, një mjeros. Një mjeros, dike gjëfare, plak. Pa tjetër, ovla, një mjeros të bëjë unë direkt. Me qëfar dhe të ruaj? Me fjallët, me kineman, me personajin? Me fjallët. E provoj me fjallët, me që s'kemi shumë kohë televizive, për qunin nga Tirana, që do një mjeros rogën, do në thuash 7 fjallë që nisin me do, si do lapi, 3, 2, 1, jepi! Do lapi, dora, dorez. Ja, këtu është ai momenti fatal që... E, po kjo qyteti tha... Përshëndetje, gjithë të mirat, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit, e shkëpucim edhe zotrin i cili me shumë gjasa mund të ishte fitues, por për shkak të energjisë edhe ndoshta emocioneve humbi 10 sekondat e famshme të lojës me fjalë që duket shumë e thjeshtë, por është çështja e emocioneve, e impulsit, edhe njerëzit e humbin edhe për shkak të euforisë dhe nuk janë fitues. Por ne jemi këtu çdo ditë. Unë ju falenderoj që edhe sot ndoqët një tjetër diskutim në studio, u bashkuat në hapësirën e argëtimit. Ne do takohemi nesër në orën 16, ju e dini, dhe nesër është e martë, kemi një familje me Shqipërisë dhe Italisë, një histori shumë e bukur për të ndjekur në programin tuaj të preferuar të pasdites. Kalofshi bukur.